A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë krijuesin e plot fuqishëm, paqja qoftë mbi të dërguarin e tij Fisnik Muhammedin alayhi salatu wassalam. Kurban Bajramit kemi hyrë në ditët e bekuara të Dhulhijhes, ku këto kanë vlerë jashtëzakonisht të madhe, ku Zoti i Madhreshëm thot në Kur'anin famlar, gjithsesi në surën Fajr, wal fajr wa layalil ashr. Pasha agimin dhe 10 ditët, u betua Allahu për të na treguar vlerën dhe peshën dhe rëndësinë që kanë këto ditë të bekuara, ku sadakaja, bamirësia, haxhi, kurbani, namazi, çdo punë që bëhet pra ka vlerë dhe peshë jashtëzakonisht të madhe. Zoti i Madhreshëm thot në Kur'an: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Thuaj, namazim, kurbanim, jeta ime dhe vdekja ime janë për Zotin, pra për Allahun e plot fuqishëm. Kurban Bajrami pra është një ndër festat tona islame dhe çdo musliman e promovon këtë festë të vetën dhe ne që i takojmë këtij besimi, pra e promovojmë besimin tonë. Dhe ne si shqiptar që jetojmë në trevat tona të lirë, në dheun tonë të bekuar në këtë vend kaq të bukur, mundohemi që t'i afrojmë njerëzit më shumë, që ta duan njëri tjetrin më shumë, të kenë dashuri mes njëri tjetrit, të afrohen me njëri tjetrin dhe të bëjnë vepra humane sa më shumë. Për shumë vitesh kemi pas aktivitete të ndryshme për festat tona të bekuara, edhe këtë Kurban Bajram kemi pra festën tonë, ku shkojmë me falim namazin, vizitojmë familjet tona dhe pas faljes namazit veprojmë ato që na ka mësuar Allahu në Kur'an: "Fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar." Pra ne falim namaz dhe thirrim kurbanin pra pas faljes së Kurban Bajramit. Këto janë argumente kuranore. Kjo është fjala e Zotit. E luma njeri që e praktikon fjalën e Zotit. Dhe dihet se as mishi, as gjaku i tyre pra nuk arrin tek Allahu, por tek ai arrin devotshmëria e tij, surja Haxh ajeti 37 në radhë. Prandaj ju kur thëni një kurban për çdo fije të deles pra ose dashit që ju e thërni, që duhet të jetë paktën 6 muaj, është pra sevap dhe shpërblim jashtëzakonisht i madh. Kur ju e shpërndani për jetimet, për të smurit, për të varfrit, për njerëzit nevojë, e kështu me radhë. Dhe ne, pra, ku kemi lënë adresat PayPal ose adresat ku mund të kontriboni, ose përmes shoqatës, ju mund të kontriboni me mundësitë e juaja që të bëni që edhe ata të varfër, nevojtar, të kenë mundësi për Kurban Bajram, ta gëzojnë sofrën e tyre. Ne zakonisht çdo vit, pa ndoshta ka 10 vite që unë i bëj disa pako, ju vendosi ushqime, veshmbathje, mishin e kurbanit nga një formë të namazit që i shumëzojmë, edhe ose përveç formës namazit edhe nga një Kur'an me përkthim në gjuhën shqipe. Në mënyrë që çdo shtëpi të ketë mundësi të jetë i njoftuar me gjërat thelbësore elementare rreth besimit të vet. Pra, me 10 fshatra, kam nisë me fshatin tim Dojan, që është një fshat. Pastaj bujan e fshatrat që janë përreth, kemi fillu nga xhamia e fshatit, kemi fillu tek fqinjet e afërm dhe të largëm, dhe sot, faleminderit Zotit, kemi kalu mbi 10 fshatra, dhe me lejen e Zotit synojmë të kalojmë në 20 fshatra, edhe pse janë deri në 73 fshatra e me radhë. Normalisht se humanizmi i te i kalon kufit, humanizmi nuk bën dallime, qofshin ato racore, klasore, ideore, e kështu me radhë. Humanizmi është për të gjithë njerëzit, por edhe për kafshët, por edhe për çdo gjallësë të krijesë që Zoti e ka krijuar, ne duhet jemi human dhe duhet sillemi mirë pra me ta. Dhe me ta. Po ashtu, pra kemi pas raste kur kemi thirr pra me 10 kurban, kur kemi prej, ja u kemi shpërnda njerëzve të varfër, të smur, jetim, të vetmuar, e kështu me radhë, dhe ka ndodhur që ka pas një familje, prindrit kanë qenë pra me të meta,
baba ka qenë i paaft për punë, dhe fëmija kanë qenë shumë të vegjël dhe ne i kemi supportuar, qoftë me mjete mësimore, qoftë me ushqim, qoftë me gëzim për festën e Kurban Bayramit, me tesha të reja, me libra, me ushqim, me pas edhe ata një gjell, një drek në sofrat e tyre për Kurban Bayram. Kurbani është festë e bashkimit që i bashkon njerëzit, i afron zemrat, është festë që na mbledh të gjithëve. Andaj besimtarët duhet të jeni të informuar, ta dini vlerën dhe peshën që ka Kurban Bayrami. Andaj këtë video ju kisha lutur të gjithëve ta shpërndani, që të jeni të informuar më shumë se ju jeni besimtarë dhe ju që jeni besimtarë duhet të nderoni festat edhe ta madhëroni Zotin me madhërinë që i takon. Ashtu siç me mira miliona haxhilerë nga gjithë bota ja kanë sy shtëpisë së Zotit në Mekë, Mukarrame dhe Medinetul Munevvere për me bo haxhilekin, dhe pra ne në fshatrat tona edhe në qytetet tona po i ringjallim këto tradita dhe këto vepra që i kanë bërë dhe pejgamberët e Zotit, siç e ka bërë Ibrahimi a.s. kurbanin për hir të Allahut, edhe ne do ta vazhdojmë rrugën e Ibrahimit, po dhe rrugën e Muhamedit a.s. që ka thërë kurbanin, e ka shpërndar për jetim, për të varfër, ju ka ndihmu njerëzve në nevojë, ka qenë gjithmonë pranë të smurve, invalidëve, njerëzve që kanë qenë pra pa mbështetje, pa përkrahje, dhe ka ardhur gjithmonë aroma e freskia e kësaj feste të gëzuar dhe të bekuar. Është festë pra e gëzimit ku njerëzit pra janë mësyn shtëpive të Zotit edhe e falin namazin, vizitojnë njëri tjetrin, qëndrojnë më pranë hallëve të njerëzve, nevojt, pastret, pakulëm. Ne kemi nisur para shumë vitesh, po edhe tani kemi shumë aktivitete si ndërtimin e shtëpiave për njerëzit nevojë, ndihmën pra me ushqime, me libra, me dhurata dhe donacione të ndryshme, të gjithë ata të cilët duan me u bashkangjit në shoqatën tonë, por edhe në aktivitetet tona, mujnë me pas adresat me poshtë këto ku mujnë me u lajmërua, dhe me ardhe dhe me na vizitu në zyret tona, janë të mirë se ardhen. Të gjithë ata që duan të kontribuojnë që t'ju ndihmojnë të tjerëve, ashtu siç neve na ka ndihmu Zoti, pra ndihmojnë të tjerëve sepse Allahu të ka ndihmu ty, Allahu të ka kriju ty, të gjeti të pa përkrahun dhe të dha përkrahje, të gjeti të varfër dhe të begatoj. Andaj duhet të jesh mirënjohës për të mirat që t'i ka dhënë Zoti dhe duhet mendosh për njerëzit që janë pra pa përkrahje, për njerëzit që janë pa bukë, pa ushqim, pa ujë, pa veshmatje. Unë kam pasur një rast shumë të rëndë që do e ndaj me ju tash në një fshat këtu, ku kam shkuar t'ju dërgoj ushqime me ca shokët e mi dhe miq që janë adhtat dëshmitar. Dhe kur kam pyet Zotin e shtëpisë pse nuk i çon fëmijët në shkollë, ka thonë nuk ka mundësi mi u ble tesha, nuk ka mundësi mi u ble veshmbatje, nuk ka mundësi mi u ble libra dhe më vjen turp, nuk muj, nuk kam pra mundësi t'i dërgoj në shkollë. Kjo ka qenë për mua shumë e rëndë në shekullin 21 me pas raste që nuk ka mundësi me çu fëmijën në shkollë, shkaku që nuk mund t'ja blej teshat, librat, veshmbatjen edhe me nxeja dilte për t'ja u siguru ushqimin fëmijëve të vet. Rastet e handikepuar, rastet e smur, njerëz që kanë nevojë dhe kanë vazhdimisht nevojë për mbështetjen dhe për krahjen tonë. Ne do të jemi gjithmonë pranë tyre, sepse kështu na ka mësuar Muhamedi alayhis salam të qëndrojmë pranë bonjakëve, të smurve, të varfërve, njerëzve në nevojë, duhet të qëndrojmë vazhdimisht pranë, sepse dora që jep është më mirë dhe Zoti pra u ashton të mirat, Allahu i don bamirësit, in Allah ma'al muhsinin, pra Zoti është me bamirësit. Andaj jepni që Allahu t'ju jap ju, jepni që Allahu t'ju jap ju, jepni që Allahu t'ja ruaj familjet e juaja, evladet e juaj, t'ju jap shëndet, t'ju jap jetë të gjatë, por edhe t'ju jap edhe xhenetin. Prandaj Zoti thot në Kur'an hudal lil muttaqin, ky Kur'an është udhëzim për bamirësit. Andaj e keni kohën dhe mundësinë edhe këtë Kurban Bayram, i keni ditët në vijim që të kontriboni, thirrja do të bëhet live,
dhe do të shikoni gjithë aktivitetin në kanalet në YouTube, po edhe privatisht qoftë puna do t'ja u dërgojmë, dhe do t'i shikoni shpërndarjen e literaturës edukative islame që mi larguar rinin dhe popullin nga gjërat e shëmtuara, mi afru me ditë që kanë bajram, me ditë që kanë besim, me ditë që kanë edukim, dhe mi afru të morali, të edukata, të dia, të humanizmi. Mi au dhon aty në me kuptu pse është kjo sakrificë, sikur e boni Ibrahimi a.s. sakrificën, edhe Muhamedi a.s. pra në jetë duhet të sakrifikosh, të japësh, të jesh bamirës, të jesh i dashtun, të afrohesh me njerëzit, të mos i lëndosh njerëzit, të duash njerëzit, të qëndrosh pranë të smurve dhe njerëzve nevojë. Prandaj e lutë Allahun me emrat e tij më të bukur që na mundsoj këtë akt human ta shpërndajmë sa më shumë dhe padyshim që Allahu i don bamirësit, Allahu ashtoft gjithë atyre që kanë kontribuar dhe vazhdojnë të kontribuojnë me donacionet e tyre dhe që na suportojnë qoftë edhe me një shpërndarje të kësaj ligje, qoftë me sadakat e tyre dhe padyshim që Allahu e shton pasurinë kur ne i japim në rrugën e Zotit dhe bëjmë vepra të mira humane. Zoti ju shpërbleft edhe një herë. Asalamu alaikum, faleminderit për vëmendjen.